Dërruar shikuar, selam aleikum. Për shëndetemi për sëri nga cikli emisioneve Libri Pranjush. Tema në cilën ne do të ndalemi sot do tjetë jetë shkrimi Librat e Sirës jetë i profetit Muhammed s.a.s. Për sëri me hoxën ton dëruar hoxhën Ismail Bardoshi, cilën e falenderemi për prezencen dhe ruar mirësa ardhen, hoxë mirësa erdhen, do të trajtojmë në detaje diçka mbi librat dhe mbi, uh, si të thuash, mësimet e jetë shkrimi të profetit Muhammed s.a.s. Hoxhë për të vazhduar pisetën tonë, që farën si e ka e njohja e jetë shkrimi të profetit Muhammed s.a.s. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi ma ba'd. Lavdia hamdi i takojnë Allahu të lartësuar. Salavat dhe selamet qofshin mbi të dërguarin ton, njeriu më të mirë, Zotniun e bijve të Ademit, Muhammedin, familjen e tij, shokët e tij dhe me gjithë ata të cilët e ecin në udhën e tij deri në ditën e, e, e gjykimit. nuk ka njeri për cilin një historia flet hollësisht ashtu si kurse për të dërguarin tonë Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam. Njëri që Allahu në të ujka dhe në emrë më të mirë, gradë më të lartë është Muhammedi sallallahu aleyhi wa Kronistët, historianët, transmituesit e hadithit dhe tjetë shkrimit Muhamedit aleyhi shatë wa sallam, në kanë siel neve dhe detajet më të imtësishme të Muhammedit aleyhi shatë wa sallam për besimin e Muhamedit alayhi salatu për moralin e lartë Muhamedit alayhi salatu për jetën bashkëtorë familjare të Muhamedit alayhi salatu wassalam në holsirat më të imtësishme, për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në shoqëri, në xhami dhe jashtë xhamisë për jetesën e Muhamedit alayhi salatu kushtet e ekonomike, etikën e tij në të ngrënë, të folur, për jetën e Muhammedit Alisa Atë në kushtë e sigurije, por edhe në kushtë e lufte për për mardhënjët e që kishe Muhammed A.S. me muslimanët dhe mardhënjët që kishte i dërgore Allahot Muhammed A.S. me jo muslimanët për marveshe dhe konventat që ka bërë Muhammed A.S. për kontratat që lithë i dërgore Allahot Muhammed A.S sallallahu alaihi wasallam, këshilla dhe porositë që ka dhënë dërguar Allahu te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Është njeri i përsosur, është njeri më i përsosur dhe prandaj historia islame flet për këtë figurë të lartë më shumë se sa për çdo njeri tjetër. Ndryshimi më i madh në historinë e njerëzisë është ndryshimi që ka bërë Islami. Dhe njeriu që ka bërë ndryshime dhe përmirësime të më të mëdha në historinë e njerëzisë është i dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në çdo qeliz të historisë islame, të ngjarjeve dhe të ndodhive të historisë islame do të vrem, do të thonë ndikimin e madh të këtij njeriu të madh të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk është pak, është një histori prej mëse më e, më së 14 shekujsh dhe padyshim që ndodhit dhe ngjarjet lidhen me ndikimin e madh që ka pasur ky personalitet i madh personaliteti më i madh i njerëzisë që është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. I dërgoi Allahu te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shembulli ynë i lartë, Allahu i lutoi të zgjodhi disa njerëz dhe i bëri shembull për tjerët. Na e bëri detyrë që të ecim në udhën e tyre. Dhe këta janë të dërguarit të Allahut. Muhamedi alaihi salatu wasallam është i dërguari i fundit. Mesazhi i tij është mesazhi i fundit dhe ne kemi për detyrë ta marrim atë për shembull dhe të gjitha gjërat, ta marrë për shembull në besimin e tij në ibadetin në mënyrën se si kryen të rritet ibadetet për Allahun subhanahu wa taala ta marrën për shembull në moralin në sjelljen e tij në marrëdhënien ndërnjerëzore prandaj Allahu lutu ka thënë në Kur'an laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana për ju i dërguari i Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shembull i mirë hoxhën dhe në emisionet tona kemi përmendë të vazhdimis një sërtë shkenca islame, si shkenca e fikut, e akitës dhe të fësirit, po shkenca e sirës, shfar gradu dhe shfar rëndësie se ndër këto shkenca të tjera. Je qkrimi Muhammedi sallallahu aleyhi vësallem plëcon fin islame, sepse islami është plëcuar me Kur'anin dhe me je qkrimi në Muhammedi dhe kur flasim për jetëshkrimin e jetëshkrimi në Muhammed Darës Adosan si pjesë ple, plëtsuës të burimeve të islamit, kurani dhe jetëshkrimi, kemi për qëllim do thën, të gjithë të rësin e, e hadithëve të Muhammedit të alesu ku përshien thënjët e pejga sallallahu alai vësallam, si përshemë vërtet punët janë si pasnjetëve, vlerësohen të këllahu si pasnjetëve, dhe njëri arrin nga punët të atë që ka patë përshëllim, si të është veprat e Muhammed a.s. si që është për shemu një hadith thot për gamet së kalon pran fëmive dhe ujep aty e selam si që janë o provimet e Muhammed a.s. ndodhe një herë që patë një mos marvesh e shok dhe për gamet me namazin e i se për gamet kështë edhe një urdhë që të fale në viset e fisit benu korejda mi pojze namazin e i në rrugë, si që thot hadithën sajhu në Bukharit dhe disa do të thonë falën se than pejgamberi kishte për qëllim që më shpejtuar, disa të tjerë thanë jo duhet të respektojmë do të thonë atë formulën që kishte thënë Muhamedi alayhi salatu wasalam dhe vonua namazin e falën jashtë kohës kur mritën tek viset, viset trualli i Banu Quraidhas. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur mori vesh nuk nuk qortoi njërën për dyja palëve se secili ishte përpjekur të qillonte të vërtetën. Pra këtu kemi të bëjmë një aprovim Muhamedit sallallahu alaihi wasallam përshkrimi i tipareve fizike të Muhamedit sallallahu alaihi për shembull, një hadith thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i shkëlqente fytyra, fytyra e tij ishte e ndritshme, e ndritshme si dielli dhe e rrumbullakët. ë përshkrimi i moralit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, detajat e ndodhive, domethënë ndodhjet të ndryshme që ka ndodhur gjatë jetës Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, luftrat që ka zhvilluar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, konventat dhe marrveshjet që ka bërë i dërguar Allahu te Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, sidomos ato që ka bërë me jo muslimanët. Të gjitha këto, domethënë, e përmenden në sirën jetën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, kështu që duke mbar jetën e pejgamberit me gjithë këtë, domethënë, me gjithë të rësinë e saj, ajo plotson fene Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndaj dhe Umar bin Khattab radi anhu njëherë bashkë bisedon me një qifut, një qifut dhe qifut i thot është një, liber, një ajet në librin tuaj uaj, që sigur në kishe zbritur qifutve, në qifutve, ditën e shpalje së ati ajeti do, do të kishim shëndëruar në fest. Umar bin Khattab radi anhu i thot, cili është aji ajet, tha është fjala e Allahut el jom e akmeltu lekum dinekum e atmemtu alejkum ni'meti ve radditu lekum el islam dinan sot un plotova per ju fen tuaj per sot andaj ush nimetin tim mirsin e mia dhe kam zgjedhur për ju islamin si fe umeri radiallahu anhu tha un e di se e, cila është dita kur ka zbritur kjo ajet. Ajo është dita e Arafatit, ishe e Gjuma, ne kemi qëndruar thot në Arafat dhe un kam qen bashkë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në Arafat kur ju shpall ky ajet Muhamedit alaihi sallallahu alaihi wasallam pra faktikisht ajo është ditë feste dita e Xhuma dita e Arafatit është një ditë grumullimi një ditë e madhe me fjalë pra vrem se kjo ndodhi do të them ka treguar se si është kompletuar feja ka do të them në ditën e Arafatit ka zbritur ajeti i kompletimit të fesë e dyta nuk mund të kuptohet Islami, nuk mund të kuptohet feja pa njohur pejgamberin, pa njohur jetë shkrimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pa njohur se si jeton te pejgamberi, se si sillej Muhamedi alaihi salatu wasalam, pa njohur thënjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, veprat, mënyrën se si i kryen të ritet i dërguar i Allahut Muhamedi alaihi salatu wasalam, por duhet njohim edhe luftrat, zhvillimet e jetës së Muhamedit alaihi salatu wasalam për ta kuptuar Islamin për të kuptuar Kur'anin, për të kuptuar çështjet çështjet e fesë. E treta jetë shkrimi i shkrimi i Muhamedit alayhi është shpjegim për Kur'anin fisnik. Se pjesa e shkrimit të Muhamedit alayhi salatu wasallam është edhe mënyra se si ai falte namazin. Pjesa e shkrimit të Muhamedit alayhi salatu wasallam janë dhe luftrat që ka zhvilluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjendja e paqes dhe gjendja e luftës gjendja e sigurisë po dhe kushtet e frikës e kështu me radhë se po jap të sa për shembull Po në Kur'an Allahu lartësuar ka folur për namazin dhe pejgamberi ka shpjeguar se si falet. Në Kur'an Allahu lartësuar ka përmendur ajete që flasin për vlerën e luftës, për sakrificën, kontributin në rrugën e Allahut. ë ka ka përmendur ajete që flasin për ka shpallur ajete që flasin për luftën, po se kur zhvillohet luftë, kur nuk zhvillohet luftë, kur bëhet paqe, kur bëhet siguri, rregullat dispozitat që kanë bën me gjitha këto gjëra, i marrim nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nga zhvillimet e jetës Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë të veçantë nga luftrat që ka zhvilluar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të cilat një pjesë mjaft rëndësishme të jetë shkrimit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. O ju pak më parë përmend një episod të një preshave të Omerit, i cili kujtonte një prajeteve që i ka zbritur pejgamberi sallallahu alaihi e cila ka qenë vërtet vëmendja e sahabëve ndaj jetë shkrimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shok të Muhammedit sallallahu aleyhi wa kanë kushtuar vëmendjet madhe jetës pegamerit sallallahu aleyhi wa sallam, sjedhjes pegamerit, e, zhvillimeve, njarjeve, i kanë jetuar ato vetë dhe ne i kanë sjedhë neve brezave të më pasëshëm, ashtu si kurse i përjetuan bashkë me të dërguajnë Allahut Muhammedin sallallahu aleyhi wa por edhe brezi pas shokëve të Muhammed Ali Shadu Shalam në i ka siel në gjarjet dhe më thënë ashtu autentike pa ndryshime, pa teprime. prime aisa ata jam në gjarjet dhe luftrat e pegamet sallallahu alaihi vësallam njëri tjetrit ibn Shihabe Zuhri Allahu me shirohti cili është njëri prej tabiinve ka thënë ilmu sirëti, ilmu e dini vë dunja ka thënë njohja e jetë shkrimit Muhammed Ali Ali bën që njeriu të njohë ato që kanë të bëjnë me fein dhe me dynjon e tij. ë ndërsa disa të tjerë nga të parët e këtij ummeti kanë thënë kunna nuallamu as-surat al-ghazwata min maghazi an-nabi alayhi salatu wasalam kama nuallamu as-surata min al-qur'an ne thot mësuesit tan na mësonin luftrat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ngjarjet e jetës së Muhamedit alayhi salatu wasalam si domos luftrat me fjalë ashtu sikurse na mësonin suret e Kur'anit po disa prej burimeve të kësaj shkence mund të përmendim burimi i parë është Kur'ani në Kur'an Allahu i lartësuar ka folur për jetën e Muhamedit alayhi salatu wasalam ka folur për disa beteja për shembull që është betejë Bedrit në surën Anfal ë beteja në hudit në surën e, Ali Imran për beteje në e për betejën e Khandekut në surën Ahzab radh e kështu me radhë me fjalë. ë Gjithashtu hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ose le themi librat të cilët kanë mbledhur hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë një burim tjetër i E jetë shkrimit Muhammedit Alehi Salatu Veseram. Dhe burimi të rejtë janë librat e luftrave, El Magazi, Vësijer, të jetëshkrimit jetëshkrimit jetë shkrimit, jetë shkrimit Muhammedit Alehi Salatu Veseram, të virtyteve të Muhammedit Alehi Salatu Veseram, dhe të argumentve apo të reguazve që faktojnë se Muhammedit Alehi Salatu Veseram është i dërguar Allahut pra e dele ilu vë shemail. Të ndarim pak të kërë pjesa e dytë e burimit, dytë librat të hadithit. Mund të na uh, shpjegoni diçka më tepër se si librat e hadithit na uh, ofrojnë një shikim në këtë mes asaj. Në librat e hadithit, pa të shumë flitet për e shkrimi, e shkrimi në Muhammed Dari Sadhu Sarëm, këshu që burimi dytë më i rëndësishëm pas Kur'anit për e shkrimi në Muhammed Dari Sadhu Sarëm, janë librat e hadithit. Dihet që hadithet, në librat e hadithit janë sjellë me sened, janë sjellë me zinxhir transmetimi. Dhe domethënë ato duhet të kenë për, për, për të njohur detajat e jetës Muhamedit alayhi salatu wasallam kundrejt librave të historisë apo të sirave të cilat gjithashtu janë të rëndësishme, por ngjarjet janë sjellë në mënyrë më autentike, më të saktë dhe më të përpiktë në libra të hadithit. Djetarët përpiluësit e librave të hadithit kanë bërë një përpjekje shumë madhe kanë dhënë një mund shumë të madh për të mbledhur hadithet e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam për të bërë klasifikimin dhe shqyrtimin e verifikimin e tyre. Kështu që ë një burim shumë i rëndësishëm është janë librat e hadithit Muhamedit sallallahu alejhi wasallam në librat e hadithit, ndër të tjera, për shembull, ka kapitull të veçantë mbi jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mbi luftrat që i ka zhvilluar i dërguar Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Por janë të shumtë kapitujt në librat e hadithit për të cilave mund të, domethënë, nxirret e mund të marrim jetën e të dërguarit tonë Muhammed alayhi salatu wasallam, holsirat e jetës së dërguarit tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Por shumë po falenderoj për praktikisht në këtë pjesë parte e emisionit, Do të shkojmë dhe do vazhdojmë përsëri. Ndërruar shikues, qëndroni në, në pjesën e dytë me ne, do të vazhdojmë të flasim mbi jetë shkrimin e pejgamberit sa zem mbi librat e sirrës. Ja ku takojmë përsëri ndërruar shikues, Hoxha i nderuar Ismail Bardhoshi, po na shpjegon me detaje shkencën e sirrës, jetë jetë shkrimit të pejgamberit sa selam. Hoxh, ç'mund të përmendim mbi vërtetësinë e asaj çka transmetohet mbi pejgamberin, mbi senedin ose zinxhirin e transmetimeve mbi jetë shkrimin e pejgamberit sa selam. Jeta e të dërguarit ton Muhamedit alayhi salatu wassalam është sjell me sened, me e transmetimi, pra ndodhit, ngjarjet, luftrat dhe detajat apo zhvillimet e jetës së Muhamedit alayhi salatu wasalam janë sjell me zinxhir transmetimi. Dhe për këtë arsye un do të them e theksova faktin që një nga burimet e jetës së Muhamedit alayhi janë dhe librat e haditheve për shkak se ato sjellin ngjarjet, zhvillimet, luftrat dhe detajat e jetës së Muhamedit alayhi me sened. Një nga veçoritë e feston një nga veçoritë e të dërguarit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe të jetë shkrimit të tij është edhe fakti se është me sened. Kjo është një gjë unike. Nuk ekziston tek komunitetet e tjera fetare, tek fetet e tjera. Allahu na thua ka dalluar, na ka veçuar me zinxhirin e transmetimit. Ë pra janë s'jellë gjërat me zinxhirin e transmetimit. Maliku për shembull transmeton nga Nafi, ky nga Abdullah ibn Umar dhe ky nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e solla këto do ose për shemb Musa ibn Uqba transmeton nga Ibn Shihab az-Zuhri, Ibn Shihab az-Zuhri ka takuar shok pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka transmetuar dhe nga njerëz të cilët kanë transmetuar prej shokut Muhammed darisa sallallahu alajhi wasallam Musa ibn Uqba është një prej transmetuesve më më të mëdhej të sirës, një nga nxënësit e Ibn Shihab az-Zuhrit Allahu mëshiroft. Pra e kemi gjërat me sened me me transmetim mund të dallojmë shumë lehtë dhe shumë qartë me fjalë se çfarë është e saktë që i përket jetës Muhamedit alayhi salatu wasallam dhe çfarë nuk është për jetën e Muhamedit alayhi salatu wasallam e cila është transmetuar gabim apo sajuar nga njerëz sepse ne kemi senedin, kemi zinxhirin e transmetimit. Ndërsa te komunitetet e tjera fetare vërejmë se ata nuk kanë senet. Për shembull mund të arrin deri tek pali ose mund të arrin në ngjarjet nuk i si edhe nga pale. Shkëputën, vështë. Shkëputura, nuk, nuk ka rrinë dhejtë e kësaj, a.s. Apo dhejtë e këshem unë, nuk ka rrinë, do më thënë, më, më përpara. Janë, ka një shkëputje për e disa brezash. Dhe naturisht, do më thënë që kanë pësuar në gjare në ndryshime, apësire, ose janë putën në gjare cilat nuk janë të sakta, ka pas deformime, këshu më radhë. Që nuk mund të themi se gjithë shka që përmendet në librat e tyre, apo në në shkrimet që flasin për jetën para janë të sakta. e pejgamberëve para Muhamedit aṣ-ṣallallāhu aleyhi wa sallam janë sakta. Gjithë kjo ka ndodhur me urtësi se do vinde Muhamedit aṣ-ṣallallāhu aleyhi wa sallam, fundit dhe, dhe njerëzit do të marrin vetëm atë si pikë referimi, do të marrin vetëm atë për shembull, ndërsa legjislacionet e mëparshme do të shkuqizohen nga legjislacioni Muhamedit aṣ-ṣallallāhu aleyhi Por kjo është e veçanta i ummetit tonë. Allahu e ruaj ti fein dhe pa dyshim që dhe Kurani nuk do të ishe i ruajtur në qofë nuk do të ruaj dhe i e shkrimi hadithi Muhammed Darës Fatëve Seram, se nuk mund kuptohet Kurani dhe feja pa kuptuar hadithin, pa kuptuar jetën e Muhammed Darës Fatëve Seram, ndaj Allahu lërcuar bëri ruajtjen e jetës Muhammed Darës Fatëve Seram në mënyrë autentike me senede, do më në si shkak për ruajtjen e fesë. Atëherë se ne shumë i rëndësishëm, është një veçante i me të tonë, duhet i kushtojmë ati rëndësit madhe. Do ta dim që është me senet sakt një ngjarje që sillet nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam a është vërtetuar do më shkenë sërish si pas tjetarve të hadithit që vërtet pegamire ka bot diqka, pegamire ka bërat marveshje, a, a, është ajo prej një detaj që s'illet për jetës Muhammed, darës, adës, am, apo nuk është e tilë. Dhe do më të bën habi se si, shumë prej muslimanëve nuk interesohen që ta marrin jetën e pejgamberit autentike ashtu si kur se sjell me sened, por gjithçka që përmendet në për libra besojnë se ajo është prej jetës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ndërkohë që ne kemi senedin dhe duhet që të marrim vetëm ato gjëra të cilat janë transmetuar me sened. Në këtë kontekst mund të përmendim domethënë thënjet e arta dhe të rëndësishme të dietarëve të ummetit në nxjerrë në pah në rëndësinë e senedit. I kanë dhënë rëndësi shumë të madhe senedit, sepse në këtë mënyrë do të ruhej feja e saktë, pa ndryshime, pa deformime, pa shtesa, pa paksime. E, për shembull, <coughs> Abdullah Mubarak, Allahu më shëroft, ka thënë el isnadu min ed-din, wa lawla el isnadu la qala man sha'a ma sha'a. Senedi, zinxhiri transmetimit është prefes. Dhe, dhe po të mos ishte senedi, gjithë së cili dhe të thoshte qëfar të dëshironte, kush dëshironte dhe thonë të thonë që qëfar të dëshironte. Dhe më thënë mund të hishte në i pjesë të jetës pejga mërët, dhe mund shtonë të në i pjesë, mund bëndë të ndryshime. Mi po se dhe verifikimi i trasmetuazve ka bërë që të jetë pa mundur ndryshimi i realitetit jetës Muhammedit Halehi Salatu Ves Gjithashtu Abdullah e Ibn El Mubarak ka thënë, a i që të kërkon hadithin, dhe s'ka dyshim që pjesë hadithit janë edhe ngjarjet e jetës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe detajet e jetës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam pra ka thënë që kërkon hadithin pa sened, ose ai që kërkon të hyjë në taracën e shtëpis pa shkallë. Imam Shafi'i Allahu më shëroft ka thënë ai që kërkon hadithin pa sened, ose ai që, që mbledh drun natën dhe mund të marrë edhe gjë të gjëra të dëmshme, sepse në për libra përmendet lloj-lloj gjërash. Nëse njeriu nuk nuk i merr gjërat me sened dhe nuk verifikon senedin, nëse është i sakt apo nuk është i sakt, i bie që të marr edhe ngjarje të trilluara të cilat nuk kanë qenë pjesë, nuk kanë nuk janë të vërteta, nuk janë për jetës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali ka treguar se Abdullah ibn Tahir i thoshte më na trego diçka, domethënë prej haditheve. Dhe thoshte kur i sillje një hadith pas senedit, thoshte na sill senedin sepse hadithet pa senet të janë pun e a e njëzve do më dhe pa janë si njëzit mes mundjet pa shërueshme. Dhe thoshte gjithashtu senedi është keramet të shë për imetin ton, është keramet për ne. Allahu në ka ndërrua në përmjet senedi, se në përmjet ti ne do më dhe kemi ruajtur me do më dhe kemi e kemi të vërtet jetën e Muhammed Arisatë Vësëram dhe në përmjetë senet është blokua rruga trilluësve, Orç, a mund të përmendin disa nga burime të tjera të jetëshimit për jamërës e në disa detaje në këta? Një burim tjetër i jetëshkrimit Muhammed A.S. janë dhe libre e luftrave dhe të jetëshkrimit Muhammed A.S. në më gazi vësijer që uhë në gjuhë në arabe, por dhe libre e virtyteve të Muhammed A.S. e Shemail dhe libre e Delail. Delailu Nubua. Edhe këto edhe këto libra përmendin jetën e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem dhe gjërat që lidhen me Muhamedit alayhi salatu wasalam, si çan luftrat, ndodhitë jetës dhe ngjarjes së tij, virtytet e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, siç është libri i Shemail i Muhamedit e Imam Tirmidhiut, eh apo librat Delailu Nubua të Ibn Uaimit apo Delailu Nubua të Bayhaqiut, këto janë, do më thënë, e, edhe këto janë burimet jetëshkrimit shkrimit Muhammedit sallallahu aleyhi vësallam, por si që thamë, duhet verifikohet se edhi, jo gjithë shka që përmendet në libret e historisë, në libret e kronologjisë të luftrave, në libret e, e jetëshkrimit shkrimit Muhammedit sallallahu aleyhi më shesa, ka dhe gjë, dopta, ka dhe gjëra cilat janë sjellur me senet të shkëputur apo që janë sjell pa senet për cilën cilat nuk ka garanci. Po, kështu që ne marrim gjëra të cilat janë sakta. Ndërsa ato të të cilat janë sjellë me shkëputjen se apo me bëmë se ne do të vrehet, duhet të vërehen, duhet shqyrtohen. Në qoftë se ë kanë të bëjnë me një normë ligjore, me një rregull, me një rit, ato nuk mund të jenë argument. Argument për argument vlen vetëm gjërat e sakta. A di të sakta me fjalë. E në qoftë se nuk kanë të bëjnë me një normë ligjore, nuk rrihet për tyre ndonjë normë ligjore, si është, do më thënë, shërojnë datët e zhvillimit të nxarjeve, a përrejnë disa nxarje tjetës Muhammed Ali Shadu Sam, qilat nuk prejkin, do më thënë, normat ligjore. E, në këtë rast, nuk ka gjanë që të përmendë, do më thënë, thjesht për të plëcuar atë kronologjin e, do më thënë, të jetës Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. O në të bëjmë një renditje të tematikeve që për, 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 përshin librat e sirës, si renditin ato? Libra të eh, jetës sirës Muhammed A.S. dhe flasin <tori> për në dhënë për pozicionin e Arabis, vendodhjën geografike të Arabis, në fillim do më thënë, vendini, për vendinit vendini e Muhammed A.S. për fisët Arabe, pas taj flasin për gjendjen eh, e, Arabis para se dërgojë Muhammed A.S. për gjendjen politike, gjendjen shoqërore, gjendjen e, ekonomike, dhe shpirtërore, gjendjen fetare, pas taj flitet për lindjen e Muhammed Darisat Vosalam, ndodhit që shëqiruan lindjen e Muhammed Darisat Vosalam, më pas për rritjen e pejgamberit për ata që u kujdesën për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për familjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ngjarjet para se të dërgohej i dërguari Allahut Muhamedi alayhi wasallam për moralin, sjelljen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam para se të bëhej pejgamber <coughs> pastaj për fillimet e shpalljes Pastaj periudha e thirrjes së njerëzve në Islam fshehur Azi, periudha tjetër e thirrjes së njerëzve në Islam hapt Azi. Pastaj vujtë dhe mundimet që ka hequr pejgamberi dhe shokët e tij gjatë përcjelljes së Islamit, dialogut që kanë zhvilluar me njerëzit thirrje në Islam dhe dy hijretet që kanë bër muslimanët e parë, shokët e Muhamedit darisatu sallallahu alaihi wasallam nga Mekka për në Abisinë, hijreti i parë dhe hijreti i, i dytë flitet për mirajën e pejgamerit sallallahu aleyhi vësallem, për ultimin e pejgamerit në taif, është folur gjithashtu dhe për e, pastaj për takimit që bërë pejgamerit sallallahu aleyhi vësallem ma ato delegacionet e para të, të, të medinasve në mekë, pranimin e islamit nga anatyre, beslidhjet që lidhi pejgamerit sallallahu aleyhi vësallem me to, për hijrëtin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për ngulën e tij nga Mekka në Medinë natyrisht është përmendur themelët e thirrjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam parimet në të cilat thonë pejgamberi moralin dhe sjelljen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ibadetin që banin pejgamberi dhe shokët e tij në Mekkë pastaj periudha e Medinës ndërtimi i xhamisë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vllazëria mes muhaxhirëve dhe ansarve, më pas lufta e Bedrit, lufta e Uhudit, luft, luftrat luftra të tjera të cilat janë zhvilluar ndërmjet Uhudit dhe luftës së Handekut, pastaj lufta ose beslidhi e marrveshja e Hudejbiës, marrveshja e paqes në Hudejbië në vitin, vitin e 6 të Hijrëtit, lufta e Khaybet në vitin e 7, çlirimi i Mekës në vitin e 8, lufta e Tebukut por para saj dhe do të thonë lufta e Hunenit dhe rrethimi i Taifit në vitin e 8 të Hijrëtit, lufta e Tabukut në vitin e 9, Haxhi Labtumirës në vitin e 10, vitin e 9 dhe në vitin e 10 kanë qenë dhe ato delegacionet e shumta që vinin dhe pranonin Islam tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe në vitin e 11 ndrimi i jetë, domethënë vdekja e njeriu më të mirë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Irhoj duke qenë se misioni tëm po i vjen fundi, e, mund të sugjerojm për të rishikuar disa prej librave të jetë shkrimit për jamesim, librave më të, të dalluar, po themi. Po përmenim e, disa libreve, për librave të përkthyer në gjuhën shqipe, Lurisha e dritave është një libër i mirë i përmbledhur. Rawdatul Anwar në gjuhën arabe. E Rahiqul Makhthum i përkthyer në gjuhën shqipe me titullin e, Nektari i vulosur. Jen, këto dy libra janë të, të një autori, Safiur Rahman e Mubarak Furi, janë libra të mirë për e, librin e këtij rregullosur ka marrë edhe çmimin e parë në Mek nga Liga Islame, Liga e Botës Islame Rabi Fatu El Alam El Islami. Këto janë dy libra të mirë. Një libër tjetër që flet në mënyrë të zgjeruar për jetën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe i shoqëruar dhe me sqarimet se çfarë është saktë, çfarë nuk është saktë, është libri Zadul Maad i libri që fletë për mjaft të gjërët temat të fesë islame, por që bazohet mbi jeqkrimin e Muhamedit sallallahu aleyhi vësallem, aqsa edhe regullat e fikru dhe normat ligjore, i indjerë nga ndodhit, nëngjarjet, apo hadithet dhe veprat, e të dërguaj tonë Muhamedit sallallahu aleyhi vësallem. Hoqë, uh, unë ju falenderoj për gjithë ka unë që në kushtuat, sotë i shëplevë për gjithë ka të shmërintuaj që të rekojnë në emisione tona për ta kompletuar sa më mirë bibliotekën tonë. Ne besoj të kemi takime të tjera, do vazhdojmë që të flasim mbi libra të tjerë. Shikues nderuar, ishte ishin librat e sirrës tema e këtij emisioni ton. Fatkeqësisht edhe pse këto janë libra të cilët muslimanët do t'i kenë parësore, ja thon të përmendim që një student vetëm në një vit akademik lexon mbi 10 libra të fushës ndryshme shkencore fatkejësisht shumica e mësëmanve nuk kanë ledzuar qovë dhe një libër të vetë mbi jetë dhe, dhe jetën e pejgamberi s.a.s. Uroj që kjoj emision të jetë gjithje sado do më teste që gjithës e cilin nga ne të kthejet dhe të rikthejet jetës e pejgamberi s.a.s. Do të vazhdojmë të akompletojmë këtë bibliotek të pasur islame me emisione tjera. Tjera tjera, e selam alikum.